Kemi këtu një megafon sepse shpesh herë na ndodh që të na thrasin për të marrë pjesë për protesta, sigurisht civile, jo partijake. Te ambienti mund të shikoni një krevat. Nuk është se flen njëri këtu, por është pjesë e rekuizites të një shfaqje teatrale që kemi. Pastaj atje kemi pak qeramik. Përshëndetje, unë jam Arneni, me profesion arkitekt, por që nuk e zbatoj profesionin tim në mënyrën tradicionale të tij, por që mundohem t'i jap jetë objektit në të cilin ne jemi vendosur për momentin, i cili quhet Tek Bunkeri. Tek Bunkeri është një hapësirë social-kulturore që mendoj është shumë e nevojshme për qytetin e Tiranës. Tek Bunkeri ka nis rrugtimin e tij në vitin 2017. Unë asaj kohe sapo kisha mbaruar studimet e mia për master dhe kam studiuar pikërisht bunkerat dhe repartit ushtarake që janë ndërtuar gjatë diktaturës dhe se si këto hapësira të cilat për të ndërtuar kanë marrë shumë energji intelektuale, kanë marrë shumë para nga buxheti i shtetit shqiptar të rikthehen në komunitetet e tyre. Ndodhi që po në atë vit një grup studentësh nga Berlini po vinin në Shqipëri pikërisht për të rijetëzuar një hapësirë e cila ndodhet në Tiranë, ku u bashkuan artistë të ndryshëm vizual, muzikant dhe u krijua një aktivitet tek një bunker. Këtu lindi ideja me kriju një organizat duke pa edhe nevojën që njerëzit kanë kryesisht në Tiranë për të mbledh bashkë dhe Tek Bunkeri si hapësirë është për të shërbyer më së shumti komuniteteve të ndryshme, grupeve të ndryshme të marginalizuara. Këtu janë bërë diskutime të pafundme dhe tematikat të ndryshme ku le të themi tematikat më të forta kanë qenë e drejta mbi qytetin dhe kemi folur dhe rreth diktaturës dhe gjatë të gjithë këtyre takimeve kemi dalë në konkluzione që dy janë problematikat më të mëdha apo traumat më të mëdha sociale të shoqërisë shqiptare, zgjidhja e krimeve të diktaturës dhe shembja e teatrit kombëtar. Dhe ne si hapësirë me shembjen e teatrit kombëtar le të themi u frymëzuam që teatrin ta çojmë tek njerëzit dhe kemi bërë ture në përlagje të ndryshme të Tiranës, në hapësira ku kemi menduar që ka nevojë që njerëzit të shikojnë teatr dhe në lidhje me diktaturën ne po bëjmë tentativat tona që burgun e Spatiit ta kthejmë në muze dhe po japim një kontribut në lidhje me këtë iniciativë, le të themi, që kemi dëshirë të realizohet sa më shpejt. Hapësirat të tilla janë shumë të nevojshme për Tiranën. Ne shikojmë edhe nga fluksi i aktiviteteve që jo vetëm që i krijojmë ne, por edhe që na vijnë si propozime nga organizata tjera me përdor ambientin. Ne kemi pas bashkëpunime për 2 vitet e kaluara, ne kemi pas bashkëpunime me 65 organizata dhe grupe informale që e kanë përdor ambientin e Tek Bunkerit për qëllimet e tyre, sigurisht duke ju përmbajt kodit ton të etikës dhe tematikave që ne kemi dëshirë të trajtojmë, por duket se sa nevojë ka shoqëria
për ambiente të tilla vetëm nga numrat, edhe përgjatë 2 viteve të kaluara kanë qenë edhe rreth 4.000 pjesëmarrës në për aktivitete të ndryshme, e kështu mendoj që do na lehtësonte shumë puna edhe ne si komuniteti Tek Bunkerit, nëse do hapeshin hapësira të tjera që le të themi le t'i ndajmë këto organizatat me njëri tjetrin që mos na bie ne gjithë barra dhe gjithë puna që është e nevojshme për të bërë në lidhje me jetesën në Tiranë. Sigurisht që kjo ka qenë një sfidë shumë e madhe që në fillimet e ardhjes tek kjo vilë që ne jemi, realisht pothuajse të gjithë punët janë bërë nga ne, domethënë edhe punimet elektrike i kemi bërë me komunitetin, edhe bojatisjen e vilës e kemi bërë vetë, edhe pikturat në përmure prapi kemi bërë vetë, po të shkojmë tek ambienti i poshtëm, jemi bërë edhe shtrues rezine, domethënë është një proces jashtëzakonisht i vështirë, por shumë i dashur për ne, sepse për ngritjen e këtij ambienti kanë kontribuar rreth 45 vullnetarë dhe ka qenë ideja që gjithkush të bëjë diçka çka mundet në mënyrë që ta ndjejë ambientin si të tij. Edhe domethënë sfidat janë të pafundme, por kur e shikon ambientin që gjithmonë më shumë po merr jetë, është një kënaqësi vete, domethënë ne kemi pas ditë ku janë organizuar 3 aktivitete njëkohësisht, edhe ka qenë fantastike sepse përdoret ambienti i poshtëm, përdoret oborri, përdoret veranda sipër, edhe le të themi është magjike se ç'a ndodh kur i shikon të treja ambientet të marrin jetë në këtë formë. Edhe sugjeroj shumë, domethënë shpresoj shumë që të tilla vila të hapen gjithkund në Tiranë, që edhe ne të marrim, le të themi, profilin ton edhe të jemi më të dedikuar vetëm ke një temë specifike, sepse ka aq nevojë për të diskutuar gjërësisht, saqë fatkeqësisht po i bëjmë të gjitha ne, po themi, edhe do ishte shumë e nevojshme të kishte edhe 10 vila tjera ku secila kishe fokusin e saj, pra njëra të merret me urbanistikën, njëra të merret me spatial justice, s'po m'vjen. Një vilë tjetër të merret me artin, e kështu secila do japim më të mirën e vet. Të rinjt duhet të kuptojmë që gjërat nuk vijnë vetë, të rinjt duhet ta ndjejnë dhe duhet ta kërkojnë ndryshimin në shoqëri. Është punë e palodhshme, është punë e pa kompromis, por duhet me qenë të vendosur që vetëm ne mundet ta bëjmë shoqërinë që ëndërrojmë të kemi, dhe nuk është se duhet të presim të na vijë e gatshme. Duhet të heqim dorë nga kafja dhe të marrin pjesë sa më shumë në për organizime apo aktivitete që bën shoqëria civile, në mënyrë që ta ndërtojmë më të shëndosh shoqërinë civile,